Neglijenca e pushtetit qendror dhe qasja agresive e pushtetit lokal ndaj arsimit janë arsyet e rezultateve të dobta në PISA, thon nga më mirë për tetovën. Sipas tyre, kjo dukuri bëhet edhe më e theksuar kur shtohen dyshimet për keq përdorime dhe zhvatje të nxënësve përmes obligimit të blerjes së uniformave, pa pëlqim nga këshilli i shkollës dhe i prindërve, thon ata. Komuna, edhe pse është themeluese e shkollave fillore dhe të mesme, përpos që nuk parashë mjete për përmirësimin e gjendjes së shkollave dhe bazohet vetëm në dotacionet nga pushteti qendror, manipulon me udhëzimet e qeverisë për operacione financiare të dyshimta në kurisë të prindërve. Dy muajt e fundit ushtrohet një presion i madh ndaj prindërve dhe mësimdhënësve për pranim të pakusht të një lloji të uniformave për të cilat vendimi është sjellur pa i konsultuar prindërit, edhe pse bara financiare bie mbi ata. E pyesim komunën e Tetovës, në cilën vendim të qeverisë thirret për çështjen e uniformave. Kush nga komuna ka bërë marrëveshje në katër sy për uniformat e 15.000 nxënësve, duke anashkaluar prindërit që paguajnë, cila është kompania dhe si është përzgjedhur, kush i prodhon uniformat e shkollave të mesme, shkolla tekstile apo kompania në fjalë? Nga sektori për arsim pranë komunës së Tetovës demantojnë akuzat që ju drejtuan duke thënë se për uniformat ka vendim të qeverisë dhe se komuna e Tetovës vetëm se zbaton urdhërin e ekzekutivit. Janë dezinformata totalisht. Kemi pasur një vendim apo një rregullore të qeverisë Republikës Maqedonisë Veriut në seancën e 62 apo 63 të qeverisë të muajit maj të këtij viti, ku qeveria atë shkres ka dërguar deri tek komuna e Tetovës, që më pas komuna e Tetovës të njëjtën shkres e ka përcjell në të gjitha shkollat fillore dhe shkollat e mesme. Dhe në shkresën që është përcjell nga komuna e Tetovës, në asnjë vend nuk shkruan që është obligative që shkollat të pajisin nxënësit me uniforma. Ne vetëm e kemi përcjell ekstraktin e qeverisë, ku në atë ekstrakt të qeverisë në mënyrë decide dhe taksative përshkruhet që shkollat, këshillat e shkollave do duhet të mbajnë mbledhje dhe të vendosin për uniformat. Dhe këtu nuk kanë pasur qasje as drejtorët e shkollave. Drejtorët e shkollave vetëm kanë përcjell këtë informat, këtë ekstrakt të qeverisë deri te këshillat e shkollat, dhe më pas këshillat e shkollave kanë qenë ata që kanë vendosur që nxënësit të furnizohen me uniforma. Ditë më parë kryetari i komunës së Tetovës Bilal Kasami ka thënë se komuna vetëm e përcakton vendimin për të shkuar në shkollë me uniforma, dizajnin dhe ngjyrën e uniformës. Ne si themeluesi shkollave kemi përcaktuar që në përshkolla nxënësit tanë të shkojnë me uniforma. Forma e sigurimit të uniformave është vendim i shkollës në bashkëpunim me këshillin e prindërve. Ai tha se prindërit kanë mundësi vetë që të çepin uniformën dhe ne nuk themi se detyrimisht këtë ta bëjnë, ndërsa komuna nuk e ka këtë mundësi që vetë u asiguroj uniformat e shkollave dhe kjo mbetet përgjegjësi e prindërve.